الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. لفدروها الشيخ زوتي لما ذريشم هتاي فلندرويم يشبرهي من يوهين تون سكريس هتتي هذبسه me njohje shumë modeste për të përballur me mirësitë shumëta që ai na ka dhuruar. E dim se nuk kemi mundësi që ta lavdërojmë ashtu si e meriton. Dhe jemi të bindur se sado që ta lavdërojmë, edhe lavdërimet tona në fund fundit janë dhuratë edhe prej tij. Janë një edukim, një brymosje nga vetë ai që na ka krijuar. I lavdëruar qoftë Allahu subhanahu wa taala. Vetëm atë e falenderojmë, tek ai kërkojmë ndihmë dhe mbështetje që t'i shprehim adhurimet tona dhe përkushtimin ton total. Të nderuar pjesëmarrës, nuk kam mundësi që të mos ju falenderoj, edhe pse parafolësit e bën një gjë të tillë. Por sa ju tregoni se dini të dëgjoni dhe të jeni të drejtë. I drejtë nuk mund të jetë ai që dëgjon vetëm nga njëra anë. I drejt nuk mund të jetë ai që gjykon pa i dëgjuar dhe konceptuar tërësisht të gjitha palët. Dhe me pjesëmarrjen tuaj tregoni se ju jeni njerëz të kulturuar, njerëz të drejtë dhe doni të gjykoni me drejtësi. Jeni njerëz që para se të ngarkoheni me emocione dhe me gjykime të nxituara, ju dini të qëndroni pak dhe të mendoni. Ju falënderit për këtë sjellje të mrekullueshme qytetare. Së dyti, mbase krijohet në momentin e parë, krijohet përshtypja se kur shahet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, muslimanët ngrihen në gjithë botën dhe reagimi është i jashtëzakonshëm. A thua sikur muslimanët besojnë vetëm tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Por ky është një kuptim i gabuar. Muslimani i beson të gjithë profetët. Pa çka se reagimi për profetin e fundit është më se normale ndonjëherë që të shfaqet me kaq forcë. Për arsye të shumta që muslimanët e dinë më shumë se sa të tjerët. Por e vërteta është se muslimanët i besojnë të gjithë profetët. Ktu nuk kemi të bëjmë me një reagim thjesht sepse na kanë fyer një të dashur të zemrës tonë. Ktu po bëhet fjalë për një reagim në koncept. Ne paragojmë si lidhje hoxhallarve dhe si xhamati Pogradecit apo si muslimanë përgjithësi, jo sepse po fyhet vetëm një dashuri i zemrës tonë, sepse kjo do ishte shumë e cunguar, shumë e ngushtë. Ne reagojmë për konceptin e gabuar që ekziston sot në botë. Pse vallë? Duhet që të shikohet reagimi i dhunshëm i shumë e shumë muslimanëve që ne ose bota të kuptojë që nuk duhet bëhet shaka me një njeri që quhet profet. Pse u dashka kjo provokim? Pse u dashka lejuar këta njerëz që të provokojnë ndjenjat e këtyre njerëzve për të kuptuar se sa e rrezikshme është çështja? E pra, vëllezër dhe motra, koncepti i muslimanit është shumë i qartë. Ne reagojmë jo se fyhet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam personalisht si Muhamed, por se fyhet institucioni profecisë. Zotin e ka krijuar të gjithve. Dikush me një besim më të fort, më intensiv, dikush me një besim pak më të zbeht, të gjithë e kemi një besim që një Zot na ka krijuar, që ndodhet një fuqi lartë që rregullon gjithçka. E pra vëllezër, kështu filloi gjithçka. Zoti na e krijoi dhe na vendosi në këtë botë. Na vendosi në këtë botë. Fa imma yati yanakum minni huda فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. E pra, unë ju vendosa në këtë tokë dhe juve vazhdimisht do t'ju vi udhëzim prej meje. Dhe ai që ndjek udhëzimet e mia, ai nuk ka për të humbur, nuk ka për të friksuar dhe nuk ka pse të brengoset. Dhe thot një ajet tjetër, فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Ai që ndjek udhëzimet e mia, thot Zoti, nuk ka për të humbur dhe nuk ka për të trishtuar kurrë në kurrë. Lumëturia do tjetë bashkullëtare me ta. Ja, kjo është një koncept që muslimanët nuk e durojnë dot që të ucënohet. Sepse
Këtë koncept muslimanët e kanë mësuar nga profetët. Zoti madhërisht zgjodhi një mënyrë për të komunikuar me ne. Zgjodhi profetët. Zgjodhi një mënyrë për të komunikuar me ne dhe për të na treguar se cilat janë detyrimet tona ndaj tij. Kush është mënyra më e mirë për ta jetuar jetën? Kush janë rregullat më universale, më të mrekullueshme, të cilat duhet të zbatohen dhe të jetohen nga njerëzit? Ata të cilët e sollën këtë mesazh ndaj njerëz janë profetët e Zotit. Dhe nëse ju fyeni profetët e Zotit, jo vetëm Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, në kryet të tyre, nëse fyeni profetët e Zotit, ju keni fyer mënyrën e jetesës dhe ligjin e jetës të një numri të madh njerëzish. Jo vetëm muslimanët, por të gjithë të tjerët që kanë ndjekur profetët e tyre. A e kuptoni sa e rrezikshme është çështja? Nuk është çështje e ngushtë vetëm për persona të veçantë. E pra ne si musliman, i besojmë të gjithë profetët. Besojmë që Zoti Xheleshanuhu gjatë gjithë kohrave ka dërguar profet. Dhe i ka dalluar dhe cilësuar ata me cilësi të veçanta. Po, ne besojmë që ata janë njerëz. Nuk janë hyjni. Nuk janë zota. Zoti është një vetëm, absolut, i pakrahasueshëm me të në të gjitha aspektet. Të gjithë të tjerët janë krijesa. Edhe profetët janë njerëz. Por se ne besojmë që Zoti subhanahu wa taala i ka zgjedhur dhe i ka dalluar ata me cilësi të mrekullueshme. Ata janë njerëzit më të plot, më të bukur, më të rregullt në krijesën dhe pamjen e tyre. Keni dëgjuar për bukurinë e Jusufit, për bukurinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për bukurinë e shumë shumë profetëve. Ata janë njerëzit me cilësi më të mrekullueshme, sepse ata Zoti Xheleshanu i ka dalluar me moralin më të lartë. E si mund të dërgojë Zoti njerëz të tjerë dhe të bëj shembull njerëz që nuk janë në nivelin më të lartë të moralit? Profetët janë besnik, janë të vërtet. Nuk ka mundësi që Zoti të zgjedh gënjeshtar, mashtrues. Ata janë të ruajtur nga mashtrimi para dhe pas profecisë. Ata njerëzit më të vërtet në fjalën e tyre janë njerëzit më besnik në emanetin që u ngarkoi Zoti, dhe kjo është cilësia e tyre e radhës. Pra emaneti është besnikëria, e kundërta e tradhtisë. Nuk mund të gjesh një profet i cili të tradhtoj shpalljen e Zotit, të mashtroj rreth shpalljes. Nuk ka mundësi. Të gjithë profetët pa përjashtim e kanë përquar të plot, të pasënuar mesazhin e Zotit ndër njerëz. Profetët janë njerëzit më të zgjuar, me intelektin më të fuqishëm. Dhe kjo duket qartë për ata që lexojnë historinë e profetëve me përballjet e tyre që ata kanë pasur me popujt e tyre. I shikon se sa të zgjuar, sa të urt, sa të përmbajtur dhe të matur janë ata me të gjitha reagimet që kanë ndaj popujve të tyre. Kanë qëndruar shumë prej tyre me qindra vjet mes popujve të tyre. Dhe nuk e dëgjuar që ata të kenë pasur një reagim të dhunshëm, ose të kenë reaguar në mënyrë jo intelektuale, ose jo të zgjuar absolutisht. Të gjithë kanë qenë në gradën më të lartë të intelektit. Kush është roli i profetëve? Profetët janë përquesit e mesazhit të Zotit ndër njerëz. Zoti i madhëruar i krijoi njerëzit me një qëllim të caktuar. Qëllimi pse Zoti vendosi njerëzit në këtë tokë është që të njohin atë si të vetmin të adhuruar të zemrave të tyre. Adhurimi i Zotit duhet mbështetet në dashurinë e plotë ndaj tij, sepse meriton që të duhet. Ai është i cilësuar dhe emërtuar me emra dhe cilësitë më të mrekullueshme. Veprat dhe atributet e tij janë të plota, të ndërtuara mbi drejtsinë dhe bamirësinë dhe mëshirën mbi krijesat. E pra, ai është gjëja që duhet më shumë se gjithçka. Edhe profetët duan në emër të tij. Profetët u mësuan njerëzve se si të jetojnë një jetë të denjë me Zotin dhe me shoqërive ku jetojnë. Ata vendosën rregullat kryesore të marrëdhënieve që duhet të ketë çdo krijesë me Zotin e tyre dhe marrëdhënieve që duhet të kenë me njëri tjetrin. Profetët janë gjithashtu dhe përgëzues dhe qartues. Duke qenë se kjo jetë dhe kjo dynja, pra kjo dynja që Zoti e krijoi, është e mbushur dhe ka brenda saj jo vetëm të mirën, por ka edhe palën tjetër të keqen, atëherë normalisht që do të ketë dhe armiqtë të profetëve. Dhe kjo është më se e logjikshme. Por njerëzit duhet të dinë se ku pozicionohen. Dhe pikërisht kjo aktivitet pikërisht të synon që të paktën të tregoj njerëzve dhe anën tjetër të monedhës, në mënyrë që ata me drejtësi, me maturi, të dinë të zgjedhin dhe të dinë në cilën anë të qëndrojnë. Prandaj,
vëllezër dhe motra të nderuar, profetët duhet të respektohen, duhet të duhen. Duhet që të bindemi, sepse Zoti Gjeleshanuhu i ka dërguar profetët që të bindemi dhe të dëgjojmë mësimet dhe udhëzimet e tyre. Sepse ata nuk flasin nga mendja e tyre, ata flasin vetëm atë që u shpallet. Ata thjesht përçojnë mesazhin e Zotit ndër njerëz. Dhe i lumturi do të jetë ai i cili i dëgjoi porositë e profetëve. Sikurse e citova në ajetin në fillim të kësaj fjale, pra Zoti premtoi që ai që ndjek porositë e profetëve, që janë porositë e Zotit, në fakt, ai ka premtim për katër gjëra të mrekullueshme. La khaufun alehim. Për ta nuk do të ketë frikë. Nuk do të ketë frikë për gjërat që kanë kaluar, sepse kanë një Zot që fal, është mëshirues, i di gjendje dhe mundësitë e robit. Nuk do të ketë brenga dhe trishtime dhe frika për të ardhmen, sepse ata janë bërë robër të Zotit, respektojnë njerëzit e nderuar, respektojnë kriteret dhe vlerat të cilat i promovuan profetët. Ata gjithashtu do të jenë të udhëzuar në rrugën e drejtë, gjithmonë do të kenë dorën ndihmuese të Zotit të tyre. Dhe asnjëherë nuk do të jenë të trishtuar dhe të dëshpëruar. Por se lumturia do të jetë vazhdimisht pranë tyre. E pra vëllezër dhe motra, nuk duhet të zgjatem, sepse ky simpozium në mënyrë të veçantë u zhvillua për të folur për reagimin që duhet të kemi ndaj keq trajtimit të këtyre figurave, por ishte domosdoshme që të kuptojmë se ne nuk reagojmë thjesht vetëm për një figurë në mënyrë të ngushtë, por se reagojmë për fenomenin i cili sa më parë duhet që të ndryshoj. Pra ky fenomen, duke sharë njerëzit më të nderuar, ata të cilët kanë sjell vlerat më të vëra në çdo kohë, ata duhet të respektohen. Këta njerëz duhet të respektohen dhe kjo duhet bëhet si qëllim ose duhet bëhet si, domethënë, përkushtimi të gjithëve. Të gjithë duhet i lëvdojmë profetët. Të gjithë duhet të lexojmë rreth tyre. Nuk mund të ne do të bëhemi pre. Do të bëhemi pre e çdo njeriu që fyen dhe shan nëse ne jemi të paditur, dhe zë dhe motra. Dhe po e mbyll me këtë këshill edhe me këtë ftesë, se cili njeri që dëshiron të gjykojë drejt duhet jetë i ditur dhe duhet të mësoj rreth çdo gjëje që i intereson. Dhe pa dyshim gjëja më e rëndësishme që duhet mësoj njerëzit sot është jeta e profetëve të Zotit dhe në mënyrë të veçantë e profetit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, me njohuri rreth këtyre profetëve, rreth detyrimeve që kemi ndaj tyre, rreth mënyrës se si duhet të sillemi dhe qëndrojmë ndaj këtyre figurave. Kjo është një njohuri e domosdoshme që në shoqërinë sotme do të mijënonte shumë probleme dhe shumë fatkeqësira. E lutem Zotin e madhëruar që të na bëjë të dëgjojmë fjalën dhe të ndjekim atë që është më e mira. Na bëj nga ata që nuk e lën fjalën të hyjë vetëm në vesh, porse i japim përparësi dhe përpiqen që të punojmë sipas saj. Ju falenderoj edhe një herë për pjesëmarrjen. Zoti ju shpërblet mirë.